Kryeministri Rama nuk heq dorë. Ai doli sërish sot në një konferencë për shtyp ku kërkoi përsëri që SPAC të hetoj politikanët e korruptuar. Duke u përgjigjur ambasadores amerikane Yurikim, Rama tha se të kërkosh hetimin e njerëzve non grata nuk është presion ndaj drejtësisë. Madje Rama shkoi deri aty sa aludoi se vendimi non grata për Sali Berishën është kthyer në teori konspiracioni duke mos u shoqëruar as me prova e as me hetim. Rama thot se nuk e heq dot të drejtën askush për të dhënë opinion mbi SPAC-un. Kreu i qeverisë i bëri edhe një paralajmërim të vetëve. Se kujt i hapet dera e drejtësisë do i mbyllet ajo e partisë. Tashmë mund të thuhet krejt me letra të hapura se përplasja në Partinë Socialiste është bërë zyrtare. Pas një rebelimi të brendshëm ku disa senatori bën të ditur Edi Ramës se nuk do të votojnë kandidatin e tij për president pa u konsultuar, lufta e brendshme në majorancë ka dalë në publik madje me nota të forta. Në një intervistë që Fatmir Xhafa ju ka dërguar gazetave pranë qeverisë, akt që e bën njerëz të stafit të shtypit të partisë, ka fraza që mund të klasifikohen krejt qartësisht si municion konvencional kundër Edi Ramës. E pikërisht duke marrë shkas nga sulmet e Edi Ramës ndaj SPAC-ut, Xhafa është i hidhur pelin ndaj kryeministrit të tij. Një qëndrim shumë i fortë i egër që tregon se së shpejti do të kemi një kacafytje të nivelit të lartë brenda majorancës. Nga ana tjetër ai nuk është thjesht një individ, por që ata shohet qartësisht si pjesë e grupit në PS që drejtohet nga kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj. Në autointervistën e tij Xhafaj vjen me akuza e silure të forta ndaj Edi Ramës dhe mbështetësve të pushtetit të tij, por kushdo që e lexon brenda rreshtave e kupton qart mesazhin. E i pari sipas të gjitha gjasave do të jetë Babloku dora vet, por nuk duket se ka mundësim për të ulëritur si me vaktin e tij kur i ndërsente Tomën Qifen apo Ymerin, njerëzve që e kundërshtonin e kritikonin në publik. Ndaj Xhafa i bën thirrje prokurorëve të SPAC-ut të përballen me kryeministrin duke marrë në dorë autoritetin e institucionit që drejtojnë, i cili e mbyll kapakun duke e konsideruar gabim sulmin e Edi Ramës edhe nga aspekti dobiprurës. Ish kryeministri Sali Berisha i druhet një dështimi të planit të tij për të marrë në dorë Partinë Demokratike. Në gjykatën e apelit ka një ankimim nga Enkeleda Libejaj, i cili kërkon rrëzimin e vendimit që dha shkalla e parë, e cila miratoi ndryshimet statutore të kuvendit të Berishës. Ish kryeministri i druhet një vendimi kundër tij dhe tashmë është hedhur në sulm kundër gjyqtares Blerina Muça. Komisioni i rithemelimit u ka dërguar shkresa organeve të drejtësisë ku kërkohet marrja e masave për gjyqtare në fjalë. Shkresa e parë ka shkuar për Komisionin e Pavarur të Kualifikimit. Duke qenë se gjyqtarja është në proces vettingu, në shkresën e komisionit të rithemelimit thuhet se i vetmi organ drejtues i PD-s është ky komision. Shkresa tjetër i ka shkuar Inspektoratit të Lartë të Drejtësisë Artur Metani, po ashtu edhe ai vihet në dijenisë sipas foltores. I vetmi organ drejtues i PD-s është Komisioni i Rithemelimit. Përmes shkresave kërkohet marrja e masave ndaj gjyqtares Muça, ajo që bie në syr se Berisha i trembet një vendim kundër tij dhe shkresat janë një lloj presioni që po i bëhet gjyqtares. Por pse ka frik Berisha? Gjyqtarja Blerina Muça është personi vetëm që mund t'i mbyll Berishës derën e PD-s. Nëse ajo vendos rrëzimin e vendimit të Agron Zhukrit, Komisioni i Rithemelimit shkrihet dhe Berishës i ndalohet kandidimi për kryetar të PD-s, sipas rezolutës që u miratua në Kuvendin e Bashës. Ende nuk ka një datë për gjyqin, por sinjalet janë se statuti i Berishës do rrëzohet dhe plani i amerikanëve për ta nxjerrë nga politika do realizohet. Shefja e Inspektoratit të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive Evgjeni Bashari, që ka detyrim të verifikojë pasuritë e deputetëve dhe t'i ndëshkojë me gjoba e t'i kallëzojë penalisht në SPAC, ka ndihmuar deputetët Albana Vokshi dhe Ina Zhupa t'i fshehin pasuritë e personave të lidhur me to. Sipas nenit 7 të ligjit numër 9049, deputetja udhëheqëse e foltores Albana Vokshi duhet të deklarojë çdo pasuri të bashkëjetuesit Arjan Tartari, babai i fëmijëve të saj dhe biznesmen ndërtimi pallate, shkullash, energjie, nafte e të tjerë. Po kështu edhe deputetja kongresmene e foltores Ina Zhupa detyrohet të deklarojë çdo qindarë pasurie të ardhura që ka bashkëtuesi i saj Fabian Goçi, biznesmen karburantësh, ndërtues pallatesh dhe pronar hotelesh e restorantësh. Mirë po, në shkelje të ligjit dy deputetet Vokshi dhe Zhupa kanë deklaruar disa thërrime që kanë personalisht, por jo pasuritë paluajtshme, biznese të ardhurat, fitimet dhe llogaritë bankare që kanë burrat e tyre ose ato që kanë së bashku. Po kështu deputetja Zhupa nuk ka deklaruar pronësi në ortakërinë dhe të ardhurat e bashkëtuesit Fabian Goçi nga këto biznese: Diga SHPK, Balkans Petroleum Albania SHPK, 2A 2FL Oil SHPK dhe BA Konstruksion SHPK. Shefi i diplomacisë europiane Josep Borrell do të mbledh sot në një darkë zyrtare në Bruksel liderët e Ballkanit Perëndimor. Zëdhënësi i BE-s Peter Stano thotë se gjatë darkës do të diskutohet për të ardhmen e rajonit dhe sfidat kryesore me të cilat ky i fundit po përballet. Përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikën e jashtme dhe sigurinë Josep Borrell vazhdon traditën e ftesës së liderëve të Ballkanit Perëndimor në një darkë formale dy herë në vit për të diskutuar të ardhmen e rajonit dhe sfidat kryesore me të cilat ai po përballet. Sfidat përfshin situatën në rajon, marrëdhëniet BE-Ballkani Perëndimor, pritshmëritë për antarësimin në BE
dhe kontekstin më të gjerë geopolitik, thot Stano. Ndonë se pjesmarja në darkë është në nivel presidentësh apo kryeministrash, nuk dihet nëse do t'jenë pranishëm kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti Vjosa Osmani pasi të dy ndodhen në SBA. Ndërkohë presidenti serb Aleksandar Vučić ka konfirmuar se do t'jetë i pranishëm në Bruksel, po ashtu edhe kryeministri shqiptar Edi Rama. Më 13 maj të premten krye negociatorët e Kosovës dhe Serbisë do të takohen në Bruksel. Ky takim do të visi para përgatitje për takimin e ardhshëm në nivel të lartë në dialogun Kosovë-Serbi mes liderve Kurti dhe Vučić. Zëdhënësi i BE-s Peter Stano thot për mediat në Prishtinë se takimi i së premtes mes krye negociatorit të Kosovës Besnik Bislimi dhe atit Serbisë Peter Petković ka për synim të vazhdoj diskutimet për gjetjen e rrugës për një numër çështjesh, si ajo targave energjetikës dhe personat e pagjetur. Takimi i fundit në kuadër të dialogut mes liderve kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić është mbajtur në korrik të vitit të shkuar, ndërsa javën e kaluar ata patën një agjend të rëndësishme në Berlin me ftesë të kancelarit gjerman Olaf Scholz. Open Balkanin e mbështet edhe kryeministri i sapo zgjedhur i Malit të Zi, Dritana Bazović. Ai thotë se është pro iniciativës rajonale Ballkani i Hapur dhe vlerëson se Kosova do të përfitojë më së shumti nga pjesëmarrja në të. Në një intervistë për Klan Kosova, Bazović thotë se Ballkani i Hapur është krijuar për të përfshirë 6 shtete të Ballkanit. Ballkani i Hapur është bërë për 6 vende, nuk është bërë për 5 vende e gjysma apo 3 e gjysma, por për 6. Të gjithë ata që marrin pjesë përfaqësojnë veten dhe vendin e tyre. Mendimi im, ndoshta e kam gabim, është se interesi më i madh në rajon është që Kosova të jetë në çdo iniciativë rajonale, tha Bazović. Sa i takon pretendimeve se nisma Ballkani i Hapur është iniciativa e Aleksandar Vučićit për krijimin e Serbisë së Madhe, a Bazović thotë se nuk kanë kuptim, duke pasur parasysh se në këtë projekt po merr pjesë edhe Shqipëria. Gjëja më e rëndësishme është rritja e besimit mes vendeve të rajonit dhe që kjo të ndodh duhet të ketë komunikim. Mendoj se kjo është mënyra e gabuar. Nuk e di kush është ai që i pëlqen të pres në kufi. Nuk e kanë fjalën vetëm për turistët kosovarë në Malë të Zi, por edhe qytetarët malazez që duan të shkojnë në Serbi apo kudo në rajon, thot Bazović. 77 ditë luftë në Ukrainë. Aleati i Rusisë, Bielorusia njoftoi se do të vendosë forca speciale për gjatë kufirit që ndahet me veriun e Ukrainës, duke pretenduar se kundërshton ngritjen ushtarake nga SBA dhe aleatët e saj. Ndërkohë, një agjenci e Kombeve të Bashkuara ka raportuar se më shumë se 8 milion njerëz, afërsisht 1/5 të popullsisë së paraluftës së Ukrainës, janë të zhvendosur brenda vendit. Dhoma e përfaqësuesve udhëhequr nga demokratët votoi një projekt ligji rreth 40 miliard dollar për dërgimin e ndihmës humanitare dhe ushtarake në Ukrainë. Sipas drejtorit të inteligjencës kombëtare Avril Haines, Putin po përgatitet për një konflikt të gjatë. Komuniteti i inteligjencës amerikane thotë se lufta ka të ngjarë të bëhet e paparashikueshme dhe përshkallëzuese në muajt e ardhshëm. Këshilli i Sigurimit të OKB-s pritet të mbajë një takim të enjtën për situatën humanitare në Ukrainë me kërkesë të Francës dhe Meksikës. Organizata Botërore e Shëndetësisë bën bilancin e luftës në Ukrainë. Sipas OBSH-s, 3000 njerëz në Ukrainë kanë vdekur sepse nuk kanë qenë në gjendje të marrin trajtimet e nevojshme për sëmundjet kronike. Deri më tani Agjencia Shëndetësore e OKB-s ka dokumentuar rreth 200 sulme në Ukrainë. Në objektet e kujdesit shëndetësor dhe pak spitale janë duke funksionuar aktualisht. Pushtimi dhe shkatrimi i ndërtesave mjekësore i ka lënë civilët pa trajtimin e rregullt që i nevojitet për sëmundjet e tyre. Shqipëria nuk u kualifikua për në finalen e madhe të Eurovisionit. Nata e parë e festivalit të këngës europiane që po mbahet në Torino të Italisë u hap nga këngëtarja shqiptare Ronela Hajati me këngën Sekret. Hajati u vuni qendër të komenteve për performancën e saj me një koreografi që u paragjykua jo pak. E më pas, duke mos prekur as finalen, këngëtarja u vu me shpatulla pas murit. Gjithsesi, në reagimin e parë të saj, ajo tha se e kishte fituar Eurovisionin e saj pasi ka fituar zemrat e publikut. Në fund të performancës, Ronela bëri shqiponjën me duar, gjest që tërboj Serbin. Mediat në Beograd e quajnë skandal të rënd pasi sipas tyre Eurovisioni e ka të ndaluar që të promovoj politikën.